pyeti askush. Futu, futu, futu. Nobody asked you, Steve, nobody asked you, s'të pyeti asnjeri. Rri Do fol me kështu, vete. s'do kështu, unë do kështu. Po deshe të rish me mua, këto janë rregullat. Prej me. Po deshe ti të rish me mua, Prej këto me. janë. Pa Po, Zotin. po, Ani mos shti. koj. Po, jo, s'po qaj. Jo, mos qaj. Po ku qava? Mos qaj. Kur qava? Mos qaj, po, pra, ta përqosh jetë. Po, s'po qaj, jam Jo, pra zi, të, s'po mo. ma jetë në në mua. Si tu qaj? O, Jozi, ti Si sa të tu dua. qaj? O, Jozi, ti je tu S'kam loz. kohën të Ani, e kaj. kena për dashnis na. S'kam Kur kohën të s'munesh kaj. vet, kur vetë Pis. s'munesh, me morë vëmendje pi një njeri, Pis. pi burrit tënd, pi burrit tënd mos prit që ta Thuaj jep ky. Egli, thuaj Kur Egli, ti brat, vetë s'munesh, si je E off. thash, Si je e off, si je thash. off, si me morë E vëmendjen e thash. këtina, ky s'është i kres me Jo, ty më për më. atë- për atë Po s'është punë, çka po ankohesh oj shpirto, zemër. për atë Çka punë, ankohesh oj zemër? drita S'po ime. munesh me Dëgjoj. plotsu. Ky është stili S'po im. munesh me plotsu E njerin. qiti prej S'po tash, du që sikur me quhet edhe S'po pak. munesh me plotsu. S'po du. S'po munesh me S'po plotsu du. njerin. Çka ki me S'po bo? du. S'po munesh me plotsu. Nuk po du me Çka po plotsu. dën oj zemër? Po nuk po S'ka, du me s'po ta jap plotsu, më vëmendjen oj shpirt. zemër se Nuk ti po du me ti plotsu. s'di me morë vëmendje prej Po, këtij. nuk Oj po zemër, se du. ki vëmendjen e këtij. E, i Çka me lëmoj bo? këndet Pse ashtu vjen i si du noti, vet. more vëlla? Pse I kur ta lëmoj shohim me bashkë? këndet Pse vjen i ashtu noti si du ty? vet. Për çka vjen i noti? E kupton? Për çka zemër? Është stili jem. Ky çka? është stili jem. Po prap. E, si ka nisë të ndruar dhe të fol me stili jem. Stilit, Po, stilit prap. një javë të fundit. Kjo Jo, jo. stili, Ah, stili jem, no, stili. no, no, Erët e no. kujtu. No, no. Gjiboni! Po, unë kam Lidhe pak. diçka. Çfarë dua, unë e marr. Edhe kam Çka, të du çka shumë merr ti? qartë këtë. Kën, ti s'po mush me morë Jozin me kthy Po, e në mora, vetë, mo. le mo në sa E tjetër. mora. Ja, e ka marrë Jozin, Jozin e ka mora, marrë. mo. Folë vëlla. E mora, mo. Dhe kur ma qani talli, Që të folë gjitha e zemër. mora. O zemër, U fla kthy. pak që aty që kom të kënaqën vallai. Vallai se ki I kënaq dhe ja Ka kom dillin kryt. Bravo. Sa herë bravo. kom dillin kryt i fol Po, pa më lidhje. shpirt, Kënaqem. Kënaqem duke thënë ty që lën nam. Loredon, qëllet, E di si e bër, të betohem. E di, kështu nuk e di, unë s'e shkoj dot me sy një, ta di. Pse nuk qëllit? Shiko, jo, vetëm shiko që pas ty. Bre Loredon. Thuam ti, Loredon, rriu edhe një vajzë në javë, këtë bre, botë, na me atë, unë bre, vet motër, vetëm bre. për ty, ja vetëm Oj, shiko motër, pak. edhe një javë, pse Seriozisht e kam. s'qëllit, bre, vlla. Një vajzë inteligent, që Oj, shiko, që vetëm shiko, inteligente, mo shpirto. Inteligente ti. Ja burr, mos ja fut kot, o të djalë. Ej, flet dy gjuhë. O, aman, ja për atë. Për atë pjesë mos e po. Tre. Zemër, Tre. nuk e ka mundesh me Tre. plotsu. Tre gjuhë. A ka thonë që s'po s'po Tre plotson. gjuhë, po Tre ja flet. rjetshëm. A ka thonë që s'po Tre plotson? rjetshëm, me shqipe A ngec ka pak. thonë që s'po Po ti me plotson? shqipen tënde S'po nuk flet, mundesh o me po be. plotsu njeri, Ti me mre, shqipen vlla. tënde se ti Po, shqip po, flet, dën ti me njeri se shqipen ka tënde menin me te ti, zi. ko te luaja, mre, Tregon njeri, ti ai mu. te, po, mos ju kap si rrishe Ti do njeri. do përkthyes, Çka? përkthyes shqip shqip Se o pi kapësh ti. njeri? O ti, Çka ti ki? do përkthyes. Se po kështu më përlo me shqip, to? Shqip, Për me që thënë nuk praj? di fjalën Le, bre, zemër, mos e- denigrim, mos e bën që nuk di fake, Allah, fjalën. Mendohet vazhdoj të bëj ca meme me zor se pa që ato ka highlightin O, e vet. e ngrihet Loredon, zënë fol, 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 Loredon, fol. Fol më Fol, të ngrihet zonin. Lëshoje. Loredon, s'du më S'u merr përla me me- ty, seriozisht. Dhe Po jo, bashkë. po o të flasët kështu ja se në përcepa mos më fol. Këtu, këtu. Cepa, që ku është të fol, çfarë cepi? Këtu me midis këtu. krejtve. Është për fol me zë të lartë, dëgjoj. Fol ki moj, nota? sa të llafe turpi i thua i. Edhe ti që e ke i bërë këti vërtet. njeri, nuk është e mirë heq. Ke të Rri me drejtë, mu, Atë folë fjalor, shumë jo, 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 se po. unë nuk jam mësuar me Ha, rrojë fjalor ke të fasani. tillë. Mbrëm qa nuk Ja. the, mbrëm qa nuk the, pra vazhdove. Ke qenë e kamufluar dhe për pjesën e fjalorit. Mirë, shpejt. Nxirre moj, nxirre. Je vajzë e tillë, e ke treguar, nxirre deri në fund me shoqë. Duj me të. Kam zemër. O shpirt. Faleminderit. Më fal. Fute, hidhëm pishin një herë, tani freskohu pak, ditë del prapë edhe me rrezë tjetër. Hajde, kam zemër. Natën e mirë. Ua, ata më qanë ti mu? Ata më qanë ti mu, shumë mirë. Po, filloj që javët që për vetën Qetësi! tënde, për atë cipën që keni surrat. Mbaroj, Lori, mbaroj Big Brother, shpirt, mbaroj Big Brother, mbaroj. Mbaroj zemër. Mami, Kjo alo të babi, fut. mami, babi, mami, babi, Mbaroj, jam mbaroj, kokën vazhdo lart, të në e le qoftë e le që burri jot e vazhdon ti se të pacip jeni të dy njësoj. Po të gjitha që Po e bën më e ti. pacip se ti e Por, kita të Mbaroj, s'ka. mbaroj O, Big Brother, i shpirti të dhe një paktën javë ka unë, ngelur, dëgjoj, merrem me klasimi midis sportivitet. Me dhe teje, disa i madh. Merrem me sportivitet, gëzohu për rrugëtimin tënd dhe natën e Unë të mirë. paktën ndal me karakter. Egli, si para mendon të për nesër, gjithëve, zemër? Më vjen shumë mirë. E the ma ba kështu është puna. Më vjen më shumë fal, mirë, Egli, si po nuk mendon më për intereson nesër? fare se ç'ke bërë ti as mami dhe babi jot. Jo, Natën si e ti mirë. përdor kartën e mamit dhe të babit e ndërkohë Bën e bën be, mami. fëlliqësirat më të mëdha.